Izraeli ka goditur objektet ushtarake në Iran herët të shtunën duke thënë se po hakmerre i kundër sulmit raketor të Teheranit nda Izraelit këtë muaj. Disa orë më vonë ushtria izraelite tha se kishte përfunduar sulmet dhe kishte arritur objektivat e saj, duke paralajmëruar Iranin të mos përgjigjej. Mund të konfirmoj se kemi përmbyllur përgjigjen izraelite ndaj sulmeve të Iranit kundër Izraelit. Ne kryem sulme të shënjestruara ndaj Iranit, smbrapsëm kërcënimet ndaj shtetit të Izraelit, ta një zëdhënës i ushtris për mes një video mesajji. Forcat e mbrojtjes të Izraelit thanë se avionet Izraelit goditën objektet ushtarake, duke përfshirë bateritë e mbrojtjes ajrore, si dhe objektet e prodhimit të raketave, të cilat janë përdorur për prodhimin e armëve, duke shtuar se sulme do t'i siguronin IDF-s lirim më të gjerë të veprimit ajror në të ardhmen. Sa kaq mediat shtetërore iraniane raportuan disa shpërthime për rreth kryeqytetit të Teheranit. Hakmarrja izraelite vjen pas një breshërie sulmesh iraniane prej gati 200 raketash balistike të lëshuara drejt Izraelit më 1 tetor. Në atë kohë, Teherani tha se sulmi ishte një hakmarrje për vrasjen e liderit politik të Hamasit. Në Iran, në Korrik, shumë raketa u rrëzuan nga Izraeli dhe alatët e tij, por një numër i vogël goditën Izraelin qendror dhe atë jugor.